Mirë mbrëma pra si që thate edhe ju, sot gjatë ditës ka pasur të reshëra të shiut e sidomos të breshit, përshka ka në komunën e Hanit e Lezit ka shkaktuar dëmet e konsiderushme. Mirë po për të bashkëbiseduar lidhur me gjendin e cila ka qenë gjatë ditës e sotme, do të flasim me njërin nga drejtorët e ekzekutivit të Hanit e Lezit, Arbenita Bajram Aliu, e cila është edhe drejtorisht për kulturin i dhe sport. Mirë po në këtë rast është e caktuar për të na dhënë informacione se çka ka ndodhur në komunën e Hanit e Lezit. Mirë, faleminderit shumë për kohën, sepse e di që keni qenë shumë të angazhuar gjatë ditës së sotme. Faleminderit. Atër si është gjendja aktuale në Han të Lezit? Për momentin gjendja është stabile, ne si ekzekutiv me njëherë jemi grumbullu, kemi dalë në teren, kemi marrë informacione për situatën e krijuar për shkak të rreshjeve nga breshri sidomos, ku dëmët më të mëdha janë bujqësi, pemtari, veturat janë të ndryshuar, disa rrugë kanë qenë pa kalueshme, po për momentin situata është e qetë dhe stabile. Arbenit, do të thotë përmendet, do të thotë sidomos për rrugët, a mund të na jepni më shumë informacione, do të thotë ka ndonjë vështërsi apo janë ende ekipet në teren për të bërë pastrim? Të gjitha ekipet janë gjendje gatishmëri dhe janë në teren. Një rrugë ka qenë pak më e vështirë për të kaluar në lagjën, realisht në fshatin Paldenic, por për momentin situata aty është stabile. Dhe do të thotë sa informacione do të vazhdoni me grumbullimin e informacioneve për dëmet të cilat janë shkaktuar në këtë komunë? Jemi veç duke grumbullu dëmet që janë bërë deri tash edhe do t'i grumbullojmë të gjitha ato që janë dëmet edhe në fund do të shohim çka do të bëjmë tutje, ne jemi të gatshëm ju ndihmu në çdo situatë kush do të ka nevojë për neve. Në rast se do të ketë do të thotë ato mundësitë që i ka komuna, por a do të keni ndoshta edhe nga niveli qendror që të intervenojë do të thotë për ato dëme që janë shkaktuar qytetarëve, sepse sidomos e thatë edhe ju në bujqësi është dëmi më i madh, kur ndoshta tani është pritur që del edhe prodhimi. Po patjetër që do të kërkojmë ndihmë edhe atje se nuk e dimë akoma situata që është në teren. Nga nesër të shpresoj që të kemi informatat për gjitha dëmët që janë bën komunën tonë. Prit, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Pra, këto ishin informacione të drejtë për drejta nga komuna e Hanit e Lezit. Në këto momente kur ne po raportojmë, vetëm duhet të theksoj se për momentin nuk ka të rreshura të shiut dhe të shpresojmë që të kaloj kjo situatë e cila ka ndodhur gjatë ditës së sotme, që ka prekur edhe disa komunat e tjetër. Tjera, edhe unë kam edhe informacione nga komuna e Kaçanikut, ka pasur të rreshura edhe atje të Breshrit, por që situata është nën kontroll dhe ekipet emergjente janë në teren për të pastruar disa vërshime që kanë ndodhur në për disa rrugë edhe lagje, por edhe fshatat të komunës Hanit e Lezit. Faleminderit shumë për këto informacione.